Pau. Faleminderit zonja kryetare. Zonja Spiropali, është e dyta herë që pozini ngoj foltoren pa pasur asnjë arsye. Nëse dëshironi sulmoni njëri tjetrin, mund jeni sulmonin thonjza po them. Mund jeni forma të tjera. E kuptoj frikën që ju vjen nga foltorja pasi po ju vjen fundi, por për fat qytetarët e kanë kuptuar se ç'duhet bëjnë edhe prisni se do të shikoni. Kalojmë në pikën tjetër të rendit ditës, akt normativ numër 34, datë 3/12/2021, për disa ndryshime në ligjin numër 137/2020, për bugjetin e vitin 2021 të ndryshuar.